Shpejtësia e lartë i ka rrezikuar jetën një të riu nga Durrësi, 25-vjeçari Andi Karamani, i cili udhëtonte me mjetin e tij tip Audi, është përplasur me trafik ndarsen sipër mbikalimit tek ura e Dajlanit. Ai ka pasur dëmtime të rënda në trup dhe aktualisht gjendet në spitalin e qytetit në gjendje kritike për jetën. Nga përplasja e fuqishme, automjeti i tij është ndarë më dysh, duke u shkatëruar totalisht. Për të shmangur trafiku në qarkullim, policia ka larguar makinën. Pas verifikimeve të para, policia ka konkluduar se shoferi ka humbur kontrollin e mjetit për shkak të shpejtësisë te normave të lejuara.